Miqtë dashur, Anvisa dhe ju që pëlqeni gatimin, jemi këtu bashkë tani në kuzhinën tonë për të qenë të çlirët, praktik dhe sigurisht për të mësuar se çfarë ka menduar zonja Teftat na gatuaj sot. Shpresoj që me asortimentet të cilat ne mundohemi që të jenë të thjeshta dhe të përditshme, që të gjenden në çdo shtëpi, në çdo frigorifer, të gatuojmë bashkë, gatuani me ne. Zonja Teftat, mirë se të gjej. Mirë se erdhe. Në fakt kisha dëshirë që t'ia bënim këto ftesë Anvisave si përditë. Ne e dim që ato gatuajnë me ne. Po, po se ja themi po. Mirë bëjmë. Jo, mirë. Ne kemi nevojë që të rim jo vetëm, po, bashkarisht. Po, të rim bashkarisht, të bisedojmë dhe madje edhe të shkëmbejmë eksperjenca, po jo. Po, po. Kështu që ne i kujtojmë sot Anvisat si çdo ditë se çfarë mund të bëjmë dhe sot në shtëpinë e tyre. Çfarë mund të paraqesin, si thua, për pjesëtarët e familjes në tryezën e tyre. Kështu që ç'kemi përpara, ç'kemi nëpër penxhere. Jemi në mëngjes si çdo Anvis. Kemi ndezur sobën, kemi vendosur tenxheret, në një tenxhere kemi vendosur patatet në ujë të ftohtë dhe i kemi lënë të zihen, i kemi bërë gati për të bërë një pure. E lëm këtu këtu. Janë pa krip. E kuptoj. Kemi vendosur karotën për të zihen, gjithashtu, edhe me këtë do të bëjmë një pure. Pa krip. Kemi ndezur. Jo, këtu nuk ka shumë rëndësi kripa. A, në rregull, dakor. Kemi ndezur furrën, e kemi bërë gati sepse do bëjmë një tavë me perime të furrës. Okay. Atëre, hidhemi këtu mbi tryezë. Në sektorin e perimeve, çfarë? Në sektorin e perimeve. Kemi një ndërthurje ose më mirë të themi, kemi një larmi të perimeve. Për shembull. Për shembull. Çfarë na duhet ne sot? Për shembull, neve sot na duhen patodxanët, kungujt, speci verdh, speci kuq, dhe djati kaçkavar. Gjithashtu dhe pure domate ose salcë domate, por në formën e purees më tepër. Po, jo e koncentruar, jo e koncentruar. Domate e grirë është më mirë. Po. Gjithashtu kemi mbi tryezë edhe radhiqen e kuqe. Po. Kemi një lakër të veçantë ose sallatë që është e njëjtë tashmë. Kjo është kineze, e cila mund të përdoret edhe në sallata, mund të përdoret edhe në lloje gatimi, në mënyra të ndryshme. Variante të ndryshme, po. Kinezët sidomos se përdorin në ato byreçkat karakteristike të tyre. Vërtet, ashtu? Po. Që i kanë kështu si gisht i gjatë. Pikërisht, pikërisht. Dhe me të gjitha këto ne do të gatuajmë sot. Po çfarë? Çfarë? Kemi marrë një tavë, shohim kështu hap pas hapi, ë? Kemi marrë një tavë të tillë, e cila është e mjaftueshme për 3 deri në 4 persona, pasi do t'jetë kjo tavë e shoqëruar dhe me puret që ne do të përgatisim, apo dhe me sallatën, me radhiqen e kuqe dhe me kërpullat të cilat të shikojmë bashkë. Do të punojmë fillimisht me zgarën. Pra, do të vendosim zgarën mbi sopë dhe mbi plitkën dhe do të kalojmë edhe patodxhanet kungujt, edhe kërpullat, do t'i kalojmë në zgarë. Pra, çdo gjë e kemi me zgarë. Pra, do jemi shumë të shëndetshëm sot. Pikërisht. Atëherë, fillojmë nga puna. Fillojmë nga puna në para përgatitjen e perimeve. Pra, që të përmbledhemi edhe një herë dhe të themi se çfarë jemi duke përgatitur sot ose çfarë do të shihni juve sot në përgatitjen e drekës, që edhe ne t'ju ndihmojmë, sepse mund të keni një patodxhan, mund të keni një kungull, mund të keni pjesë sallata të ndryshme, mund të keni speca të mbetura do të thotë pak të sakta. Jo, të rregullta, të mbetura do të thonë që kemi konsumuar, se na kanë mbetur dy speca. Dhe mund të bëjmë këtë tavën që do të shihni juve sot. Atëherë i presim kungujt në këtë formë. Dhe jo shumë të plota, sepse duam që të na bëhen dhe shpejt. Presim aq sa na duhen dhe i kalojmë në një enë, pasi do të bëjmë me to një, do t'i japim shije, si thuash, me kripën edhe vajin e ullirit. Majmë dhe atë kungujt tjetër dhe specat, të kuqin dhe të verdhin. Atëre, një kungu, një spec i kuq, një spec i verdh. Urdhra. Do na duan apo? Jo, na duan tani. Pra bëjmë gati perimet
japim shijen e mirë. Shiko, për një që, si të thuash, është edhe me dietë nga mjeku, nuk do asë skuqura, asë me gjithë zgara është shumë e mirë, mund t'i kaloj edhe kështu si që janë të djalla në tavë. Të pagatuar a fare. Të pagatuar a fare. Ne do t'i kalojmë pak në zgarë, sepse majnë dhe një shije tjetër. Jo vetëm kaqë, por nuk nga qëndrojnë dhe shumë në furë. Pra tava nga bëjë dhe pak më shpejtë, si tuash. Po. Atere, këto, i kryposim në vëndë, si që jam. Tja heshim këto, apo? Duhet me gjithë të bishtë? Jo, nuk duhet me gjithë të, jo. Nuk duhet me gjithë të. Me kujtesë. Edhe një, ato tasin tjetër të lutem pak. Këtë? Po, shumë. Vendosim edhe patogjanët të cilat i kemi bërë me kripën. Mund të alargojmë të kështë se mos ju pengon? Po. Se qëfar jemi duke bërë? Pasaj, për saj përket si të thuash marjes perimeve në gramatura, nga njerë, jo nga njerë, po për herë imi të varur dhe nga tava, që ne do të bëjmë, masia e tavës si do të bëjmë. Po shumë, për këtë tavë janë të mjaftushme, kaj sa kemi dhënë dhe ne në recetë. Atëhere, pak kryp, sepse krypa do të nëndimoj edhe për ato irtësirën e patogjaneve. Dhe gjithashtu, do t'i bëjmë me pak vaj ulliri. Ta marrë vajnë ullë Italia? Po, me vajnë ullë Italia. Fantastik është, ne kemi kaq kohë që gatuaj me të dhe gjithë shka nga delë shumë e mirë, gjdo gatim. Ti ashtoj vajnë aty? Po, do t'i ashtojmë pak aty, në këtë formë. Ose mund t'mini një enë, hidh një vajnë me një furqë, edhe i kalojmë të gjitha me furqë. Po, kjo është mënyrë me shpejtë. Më praktike. Po. Po kështu do të hedhim vajnë edhe tek... Edhe këtu, tek ungujt. Edhe tek ungujt. Vajnë e ullirit. Mirë, edhe këtu e kemi përgati. Shumë mirë. Atere, mi një lukë druri. Ose dhe me duarë, mund të bëjmë trazimin e në mënyrë që të marim të gjitha. Atëhere, vendosim zgarën. Këtu kemi vendosu, thamë, karotën. Edhe e heqim e lëmënjanë, sepse do të apërgatisim pak më vonë. Na duhet për një procedurë tjetër. Po, po, këtu. Ndërsa këtu kemi patatën, që do të shojmë së bashku. Du të kalojmë në një kulese, pasi të shojmë që patatja është zjerë. Po, patatja është zjerë, është bërgati për puren që ne vetuam. Pra kjo është puna para prake, që imi duke bërë. Cikur kisha një pjatë këtu të lutem. Pa tjetër. Atë pjatën. Mirë, e dim që patatja do të shtypet më mirë kër ajo është nxehtë. Do të kemi shumë kujdes, do të shprejmë pak, pse, në mënyrë që të ndimoj për të hequr cipën në lejtësisht. Ta kalojnë ujtë fëtotë? Dhe pasaj do të kalojnë në vetëm kulesën pak. Urë, një minutë, një minutë e nejda, tuk, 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 mere të. Se harrova që ishte nëzë. Vetëm pakë që të ndimoj për të shtypur lejtësisht. E heqim dhe këtë, nuk nga duhet më. Ka që ishte pak, do më thonë, mjafton? Po, ajk, mjafton, edhe njerë, edhe njerë, do të bëjmë një tavë me perime të furës. Një minut? Pa, një akë të tavën tu. Tavën me perime të furës. Zakonisht në bëjmë kekën këtu, po do të bëjmë kek të krypur. Po, po. Jo, mund të përdoj dhe për të krypur atë. E kuptoj, e kuptoj. Ka problem, pa. Po bëjsh akasë, duham nga të mojnë do njerë. Po, është një tavë e cila nuk një gjitë, është materiali tjilë,
Edhe na ndihmon që të bëjmë shumë gjëra, që nga keku, që nga çfarë të duam neve. Kasata të ndryshme, me kremra, akullore e të tjera e të tjera. Atëre, për të bërë këtë tavë, ne kemi marrë patoxhan, siç e thash, që e prem, edhe e vendosëm me krip dhe me vaj ulliri. E kemi lënë minjan. Kemi marrë speca me ngjyrë të verdhë edhe të kuqe. Kemi marrë gjithashtu dhe kunguj, siç e shikoni, i kemi prerë këto, i kemi bërë me krip dhe me vaj ulliri. Kemi vendosur zgarrën mbi sop. Gjithashtu, për këtë tavë, pjesë e kësaj tave është edhe djathi kaçkavall, siç e keni këtu, është edhe pure e domates. Dhe ta shikojmë së bashku se si do vijojmë. Duhet të merr kjo apo jo? Jo, kjo vetëm do të hidhet pak salt, shumë pak, në fund, në mënyrë që mos jenë këto pjesë e fundit fare. Pak fare do hidhet, një minut. Salca do të përgatitet, hidhet pak aty. Salca do të përgatitet, dhe me pak vaj ulliri, mundësisht. E dojnë që në vaj ulliri, Italia. Me pak vaj ulliri, sepse nuk kemi tjetër yndyrë që do t'i hedhim neve tavës sonë. Në rregull. Atëhere, kemi zier shoqërusen e kësaj tave, kemi zier patatet, kemi zier karotat, pastaj do t'i punojmë bashkë, do të shohim se si do t'i bëjmë. I heqim këtu me njanë. Tani ta shtoj... Pra jemi në rregull deri tani. Ta shtoj pak? Po, pak do të shtojmë sepse do na duhet dhe për më vonë. E bëjmë një, ashtu, një lyerje. Atëhere, e nxejmë zgarën. Dhe kalojmë me radhë. Pak fare do t'i kalojmë. Nuk është e nevojshme të qëndrojmë shumë e të marrim ngjyrë. Këtu po e bëjmë që tava të na bëhet dhe më shpejt kur ne ta pusim në furrë. Në rregull është kjo? Po, shumë mirë është. Atëre, kalojmë njerë kungujt, i kemi bërë me pak vaj ulliri, gjithashtu dhe me kripën, për t'i dhënë shijen, dhe i kalojmë këtu. Tash, mund t'a bërë një re fare të pa përgatitur, por mund të qëndrojmë më shumë në... ose, jo mund, po do të qëndrojmë më shumë në furë. Se të duhet të piqen. Po, pa tjetër. Kështu, në këtë formë, do t'i japi dhe një shije më të mirë tavës. Zhëtë po, që ajo aroma e zgarës, do t'i api fa tjeti një shije shumë të mirë. Mirë. Shumë. Kam pra, ajtë sa të ndihim neve aromën, ajtë do t'i lëmë. Nuk është e nevojshme që t'na marin në gjyrë, vetëm për t'i dhe një shije tjetër tavës tonë. Perimet që që shonën janë të fresta, shumë të mira. Do t'i bëjmë gati në një pjatë, ku pastaj do t'i majmë të regulojmë tavën me shtresa. Shumë, po, falemderit shumë. Ja pra. I shojmë se sa, pak fare. Ajë sa të ndihim atë aromën e perimeve, se nga njerë, këto perime të vërtetë edhe kur janë të prejsta fare. Po, kur i përpunojmë pak, e qirojnë atë aromën e këndshme, bashkë me blerat e tyre. Shumë. Në tere, edhe këto të tjera, të shpejt i shpejt. Ta e qëko? Po, mund ta e qëm. Të t'i vendosim në pjatë. Mund ta lëma t'je pranë, mos nga duhet dhe për... Po. Për më vonë, ndoshta. Shumë. Ta ngrejmë pak zjarin, por nuk duhet ta ngrej shumë. Pse? Mos nga digjen, no? Po, jo mos nga digjen, po këtu do të vendosim edhe patoxhanët dhe zgarra nuk duhet nga digjet. Duhet që ndojnë... Mos nga rëmbehen, letë themi. Mos nga rëmbehen. Të me atërta, mos i kapë më mirë me këtës? Ndoshta, i ve mund t'i kapë më mirë, se është me ollë. Me maj më t'hollë.
Mirë. Kam përshtypjen që në çdo familje, kur ndihet që vjen aromë mirë nga kuzhina, që mami po punon mbi zgar ose mbi tigan, të gjithë thonë, hapet oreksin. Çfarë po bën? Vin më njëherë në kuzhinë. Çfarë po ndodh në kuzhinë? Kjo ndodh vërtet. Ju e ndosë një tokë shurë, lëmë vëndë për patogjanët. Që duke e qurë dhe duke shtuar, ha? Më thënë, hiqë këto e shto ato. Po, pikërisht. Pikërisht. Thashta, këtë gjë e bëjmë që ta bëjmë tavën akoma dhe më të shishme, ha? Dhe kjo është puna me e madhe, sepse pasaj do të vinë në shtresa dhe nuk kemi në një punë shumë të madhe. Sepse tha mund t'i bëni dhe t'i presa pare, nuk është kusht. Po ne tham t'i bëm qik më mirë. Ja, me shikoni pra, duhet kemi një qik durim. Duhet dhe një pjatë tjetër? Ta ulim pak. Në mënyrë që zgarat mos na marrin gjyrë. Na duhet pja tjetër? Po, na duhet një pja. Bravo. Edhe me gjyrë tjetër, Mati. Po. Nja, pra. Shumë e kemi. E këtë punë mund të bëjt gjithë kushë. Në... familje. Edhe ata që din të gatuen dhe ata që zdin. Edhe ata që din, edhe ata që zdin. Shtu që përfshien të tërë. E eqim edhe këto. Betëm do kini kujdes, sepse këto mund të mire nga pjata edhe mund të shiojnë me njëherë. Janë shumë të shishme. Përnda i ruani që të bëni tavën të manë. Mire tash? Po, këshilë e mirë. Mire tash. Mirë, vazhdojmë me tjerat. Dërsa specat nuk është e nevojshme, pasi specat janë më të bijen me njerë nga nxehtësia. Tani do të bëjmë gati djathin. Më duke se ke dyshe këtë. Po, s'ka gjithë se e qimë. Që tjeto do të bëjnë më shpejt, pasi e ka marë nxehtësinë në zgara. Po. Si që shohim. Si që shohim dhe i ndyrë të tepët nuk ka. Në shumë. Atëhere, i vendosim të për para. Edhe kungujt, edhe specat. I heqim dhe kemi mbaruar me zgarën. Kërështë edhe të zgarës, edhe të furës janë të shëndechme. Vërtet. Mirë, e shojmë që recetën e grafikës që... Po, e shojmë dhe recetën. Ambisat të shojmë në kujdes, të qëfar ju duhet, edhe sasit që të dim pastaj t'i shtojnë apo t'i paksojnë. Ja. Përrimet e furës. Zonja Tefta, kjo nga duhet, alëm hapo për momentin, apo? Po, për momentin. Oke. Pak.
Atëherë. Atëherë kalojmë tek fillojmë nga puna artizanale. Formulimi si thua po i tavës. Gjë shumë e thjeshtë fare. Atëherë vendosim, po i marrim shumë e duar që të punojmë shpejt. Vendosim patogjanët me radhë. Dhe më thëmë përpikemi të zëmë gjithdo shtek. Shumë mirë. Një shtres. Mirë. Atëhere, vendosim djathin. Ja, ok. Mi gjithu një mënyrë praktike. Po. Si ta shtrojmë djathin. Në këtë fan, pa nuk bëjmë gjithë tjetër, vetëm bëjmë shtresat, me radhë. Atëhere, kalojmë me kungujt. E kanë më të favorshme formën e vetë kungujt? Po, shumë të favorshme kanë. Kurse patogjanët donin prerje. Në gjeshim pak. Në regull. Atëherë vendosim specat. Është një tavë shumë e thjeshtë, shumë e thjeshtë. Duke formuar, pastaj, dy ose tre shtresa si mas tavës. Atëhere, vazhdojmë me djathin. Pra në fillim fare, kemi vendosur salcën, apo puren e domates. Shtresa e poshtë. Po. Pidojmë përsëri me patogjanin, si pas radhës. Kemi përfunduar tavën dhe o ta vendosim në furë, apo jo zonja Tefta? A i grimat të djathin. Pra kemi bërë shtresat, me specat e me radhë, me patogjanet, me feta djathit, hollë, dhe tani është fundi. E vendosim në furë. Do të mbyllim dhe të vazhdojmë me... Me produktet e tjera që i kemi bërë gati, pra si që keni parë, kemi zjerë patatën, karotën. Dhe të shojmë se qëfar forme do marrin. Po, tani, ne thamë që këtë tavë ta shëqërojmë më shmirë. Kjo mund të shëqërojt me gjithdo gjë, në kuptimin e kësaj që. Tek shporta jonë, hidhemi dhe zjerim orizin qëfar të duam. Te shporta të uta dhe ose... Me një oristash ose me pure, si që ne e kemi përgatitur. Po pureja, nuk do tjetë si pureja e zakonshme, do tjetë në formën e një pureje, si të tuash edhe në formën e një salate, apo të një salce aromatike, që të shëqëroj dhe perimet. Ja, do të shohim, po. E themi kështu sepse nuk do t'jetë një pure me qumësht, po do t'jetë një pure me vajnë e ullirit, me erzat, si që është majdanozi, me hudrën, që do e shtypim, dhe do t'a vendosim pra në pjesës tavës si ne kemi përgatitur. Do marrë një tasë?
Po. I kemi këtu tasat e Nida? Ja kemi pranë. Na del kë? Po, po. Pra, kemi përgatitur me patate, ma dhe unë them që kajsen eve një lukë do të bëjmë gati, pasa ju i keni me gramatura, më duke të 500 grame kam shënuar atje për një familje prej 4 persona, sepse nga një lukë për çdo pjesar të familjes. Pra, tham që do të bëhet pureja me vajnë e ullirit, ja, e shtypim, do të shtypim këtu edhe hudrën, kja hedhim. Atëherë shohim dhe recetën duke qenë se i përmendëm ne gramaturat, që hadisa të jenë më të qarta për një familje mesatare se sa ju duhet. Atëherë, ja pureja si që patë u shtypë shumë letësishtë. Po, do të vazhdoj akoma të përpunohet, pasi do t'hidhet hudra, do punohet me vajnë e ullirit, edhe me radhë. Pra, janë të gjitha pjesë apo element të cilat kombinojnë shumë mirë me perimet që ne kemi futur në furë. Atëherë kryp kësaja hudrë që jedhim pak kryp, i shtom pak fare vaj ullirit, këtu, dhe këtu, dhe vazhdoj me e shtypime. Godasim pak, që duke mi gjemi duke punuar, apo jo, në kuzhin, ashtu si kurse dhe ju në kuzhin të tuaj. Ose mund të shtypim dhe në të formë. Po unë kësha qështë të iqja dhe mundje se do një kështë një bëhet gati për të dalë, mund të këthej kokën edhe që ndronë, në shikon dhe ne, apo jo? Indronë planet? Indronë planet. Në jatë efta mirë është kjo? Në shumë mirë. Atëhere, e kemi shtypur dhe hudrën, ja shtojmë pak masës, këtu, edhe punojmë për sëri. Po këtu do të shtojmë piperin e zi, do të shtojmë edhe majdanozin, pas i thamë që do të bëjmë një pure, më shumë do t'i përndjaj një salate me patate, se sa një pure e të mirë fillë, po. E shtojmë edhe majdanozin këtu, do më thëmë pure e zakonshme që bëjmë me vezën, me qumështin. Mi afton kash? Një minutë, sepse duan të thamaj pak një gjyre, po ja hedhim edhe ato, një gjyre dhe shije. Shumë mire kemi. Do shëmë dhe pak fare vaj ulliri, që të ngjitë dhe pak piper të zi. E provojmë pastaj për kripën. Kjo është shumë e mirë. Edhe aroma është shumë e konë. Mendoj që është shumë e mirë. E kemi provuar dhe e tjetër. Pra kjo do t'jetë pjesë një perimeve që ne kemi bërë në furë. E kemi në regullë këta. Tani do të marim karotën, sepse do të bëjmë edhe një pjesë me karotën. Një tas të vogullë atje. Po, shumë mirë. Bëjmë dhe një pure me karotë, duke shtuar dhe pak nga pjesa e patates. Në mënyrë që karota tjetë e qëndrushme, sepse gjatë përpunimit të karotës, ne vëmërej që karota është me derdhur, nuk është e qëndrushme si patatja. Pra ne për të bërë ato të qëndrushme, ne ishtojmë edhe pak nga pjesa e patates, që kemi përgatitur, dhe do të qëndroj, vetëm do të përftojmë në gjyrën, sigurisht dhe shijen, edhe vlerat që ka karota. E shtypim fort me pirunin, nuk e kalojmë në grirje, se mund të thotë dikush që, po kalojmë në grirje, nuk e kalojmë në grirje, sepse nuk në duham që të nabëjt e derdhur, duham që të nabëjt e qëndrushme. Po
Po e kaluam në grirje, ajo do tjetë... Nuk është ka që lidhur. Nuk është... Jo, e lidhur do tjetë. Jo, flasë në po strukturë. Po do tjetë e derdhur. Jo, do tjetë e derdhur. Nuk është struktura që e ngjeshur. Ne, formën e kësaj... të themi fantazinë që kemi në mendje për të servirur recetën. E hedhim këtu, që ta shtypim lehtësisht. Sepse nuk na lën këto harqet. Anët e... Po, shumë mirë. Atëherë e shtypim më mirë. Fantazinë që kemi ne tani për tani, se nga njerë në ndryshon dhe në sekund, për servirin e pjatës, e kemi në këtë formë me këto ngjyra që kemi krijuar. Që nga patatja, karrota apo dhe perimet. Atëherë që ta bëjmë më të ngjeshur dhe të lidhur, shtojmë edhe pak nga patatja. Dhe karrota do të bëhet më e qëndrueshme. Edhe këto e kemi gati. Tani kemi menduar që të dyja këto pjata ne t'i shoqërojmë dhe me një sallatë. Që kemi marrë radhiqe të kuqe, kemi marrë kërpullat, majdanozin, limonin. Por do të bëjmë dhe një sos ose salcë apo dressing që njihet sot me limonin, me pak mustardë dhe marrim atë pjatën pranë. Majdanozi, piperin e zi, vajnë e ullirit, ja ku i kemi këtu, për të bërë salatën, për të bërë ato akoma më të shishme. Këte i kemi gati, e lëmë njan, pra kemi bërë dy lojë puresh, një me karot, një me pataten, me vaj ullirit, e lëmë këtë mënjan, edhe karotën e lëmë, këtë patatën e lëmë mënjan, i kemi gati vetëm për servirjen. Atere, bëjmë gati shpejt e shpejt edhe kërpullat, i marim pranë, shumë mirë. Isha dhe një fikë të vogël këtu, e kemi këtu. Ja, e kisha ati. Këtë, e po, e kisha të përdorur. Atere, e dim që nuk i lajmë, kërpullat, dhe du t'i vendosim një tigan në formën e zgarës, betë me kripën, dhe pasaj do të shikojmë, se si. Këto i kemi për salatën. Pra një pjatë sot, apo një drek, janë të gjitha të në përshtatje me njëra tjetërën, me një perimet e furës, me puret që kemi përgatitur, gjithashtu dhe me salatën që jemi duke përgatitur me kërpullat edhe me radhiqen e kuqe, apo dhe me salatën jeshile, salatën kineze, e cila mund përdoret në salatë, mund përdoret në gatimet të ndryshme, në loje byreçkash. Ne nuk e kemi në traditë, po e pam gjetë një shile, ne kemi të adit salatë, po ja, më tepër. Veç këtyre lakrave të egra, si që janë spinaqe, apo pazia, apo lëpjetë, radhiqe e të tjera. Që i bëjmë edhe byrek, që i bëjmë edhe byrek, po. Do njërë edhe tip supe, varet, supra që bëjmë në brander. Po, mund të shtojmë nga to, po, pa tjetër. Ose në japrak që i përshim. Po, po. Kemi. Nuk kemi pa gjë. Kemi plot, jo. Kemi, nuk kemi pa gjë. Vije posh ajo teoria që ka mendime që ne s'kemi gatime, së është e vërtet, po të... Po të kërkosh, po të kërkojmë, ose si që kemi kërkuar, kemi gjetur plot pjata të cilat janë shumë të veçanta, ma dhe janë dhe të përqyesh me shumë nga miqë që na vinë nga jashtë. Po ne kemi gatuar këtu me... Mbeten edhe të cuditur, ma dhe. Se si është e mundu që mund të gatuhet kjo gjë. Dhe me kuzhinierë, si pas krahinave që kemi pasur këtu, ne e kemi vërtetuar këtë gjë. Pikërisht. Bashkarisht. Pikërisht. Atere, e lëmë me kaqë.
Na mjaftojnë, ka. Na mjaftojnë, sa për të demonstrua një, mm-hmm. një pjatë, një salat. Ta presë këtë limonin? E vendosim këtë këtu, po e presim edhe limonin, e kemi gati. Hedhim dhe një sy këtej. Mos duhet të lujem që kemi limon këtu, apo jo? Qa duhet bërë? Lujem e limon, apo? Jo, pastaja. Në regu. Tani, e kam hamos në zijen. Do të shojmë, po. Do të shojmë tani. E shojmë pak tavën. Pamjen e ka shumë të mirë. Edhe aroma shumë e mirë. Edhe aroma shumë e mirë, ja. Mirë kemi, apo jo? Po më përqenë. Më përqenë, besojnë. Kështu që me dy speca e me dy patogjane e një kungull mund të bëni një pjatë shumë shpejt, tani bashkë me ne. Kje dhe kërpudat tani, qëta forme do t'i japim kërpudat? Kemi dhe kërpudat të cilat do t'i presim, ja, kështu. Në katërsh. Në katërsh. Dhe do t'i kalojmë në tiganin, ku kemi vendosur. Për t'i kaluar në zgarë. Me kripën dhe me limonin. Po thuaj se të pjekur, a? Sa kërpulla të na bëhen, në tigani duhet jeti nxehtë. Po, duhet jeti nxehtë. I hedhim dhe këto. Okay. Një minut. Një minut. Limoni. Shumë pak do të qëndrojnë, ma dje mund të bëjnë dhe kështu të fresta, shumë pak mund të qëndrojnë. Hedhim kripën, shtojmë këtu piperin e zi, dhe do të bëjmë gati gjethet e radicës dhe të salatës e shile. Salatës e shile, të kineze. Po. Këto vetëm të pjekur ato jenë. Pa e ngjyrë, si në zgarë. Po, po. Atëre, marim... pjatancën ku do të bëjmë salatën. Po, shumë mirë. Një minut. I trazojmë të kështu, që t'jenë vetëm të pjekura. Ka këtu s'kemi në dy fare. Në fund do t'i shtojmë pak limon dhe majdanozin. Shiko, sa të ndjejmë aromën, ne do t'i eqim, nuk do t'i lëmë që të bjen nga volumi vetë. Atëhere, marim të dy salatat. Marim pjesë nga salata, të cilat i kemi larë. E afrojmë pakë. Kjo e pjekur atë nga të smonë shumë. Të nga të smonë ashtu, se vërtet. Edhe radicën e kuqe. Madje mund të pritet me duar. Jo me thikën. Njëri janë këto? Shumë mirë. Tani po fillojnë. Kripi shtuam apo? I kemi shtuar krip, kemi shtuar dhe piperi një zi. Një salat fare e thjeshtë, një shikojeni. Atëre, përgatisim edhe salcën, shpejt e shpejt, ku do të shtojmë vajnë e ullirit këtu. E fikim djarin, shtojmë vajnë e ullirit, do të shtojmë limonin, shumë e, i rajmë mirë. Dhe e kemi gati për salatën. Ka kryp. Këtu kemi mustardën, kryp, bajulliri, limonin.
soj me dhe nëtu. Shumë bukur. I hedhim ato si për këtu. Duhet i kapim një qikë shumë, më nga derdhe në keqë. Po. Bukur shumë. Mirë. Tani, do të hedhim masën që kemi përgatitur, për t'i dhënë dhe shijen e duhur. Kishe këtë të voçkëllën se përdojnë? Për të rau, po. Edhe kjo është gatuje. Tani do shojmë tavën që kemi në fur. Edhe pjatancën në cilën do servirim. Ja, dhe kjo është gatuje. E lëmë tëftohet dhe pasaj e trazojmë. E trazojmë. Mirë, këto i heqim. Atëherë. E nxjerrim tavën nga furra, shtytemi në rregull. Po, edhe purén e mbajmë afër. Po. Këto dy lugët na duhen. Shumë. Se nuk e lëmë dot pas fond edhe pa dekor. Kisha nxjerrë ato mbajtjen e tavës? Nuk, po e kërkoj apo s'po ma kap syri, po e kemi këtu afër. E kemi këtu. Në rregull. E nxjerrim. Tani, si çdo tavë është pak vështirë që të... Të pritet e nxehtë. Të pritet e nxehtë, po. E dim këtë pjesë. Anvisat e din dhe ne ua themi shpesh. Kujdes duar që mos digjesh. Kjo si do serviret? Kështu e plot apo me ngastra? Kjo do të serviret në pjesë. Në porcione. Përse cilin pjestar ose vendoset në mes, ftohet edhe serviret. Tani e kemi qik të vështirë tani të nxehtës. Po. Gjithmonë e nxeta... Të vëmë puret neve në pjatë. Po, puret do t'i vendosim pa tjetër. Edhe pas taj ndërko kjo si ku... E vendosim pa këtë më njanë kështu. Po. Ja dhe puret. Vendoset një. Vendosim edhe një me... Karotën. Karotë. Pra kemi një pjatancë krejtësisht me perime, a? Po. Ja, këtu. Unë të provojmë edhe këto të nxjerrim, apo jo? Po, po e të ndojmë njërë, të dalë si të dalë, se nuk në rrihet. Tani, unë të mbaj ti nxjerë, si t'ja bëjmë? Nuk e di si do t'ja bëjmë. Ja, pritë. Po që gjithmonë nxitimi nuk t'je për rezultat të mirë. Të bëjmë tani që s'na rrjet. Kjo aromë, a mund t'i rezistohet sa aromë? Nuk i rezistohet. Nuk e di. Me i vogë, duhesht prejmë, nuk pritë e do të kur është e nxehtë. Lyre, në rënje të lira, ashtu si qërë. Po, do t'a lëmë ashtu si qërë. Oke, ja. Në regur. Shumë simpatike ka dalë, aq më tepër, kam përshtypjen tani nga anvisat që po e shohin nga ekrani, kjo avulli që del dhe është i dukshëm. Jo vetëm që t'hapo reksin, po të bëjnë që kjo tava mos jetë për 4 veta. Duhet, po, duhet të qëndroj dhe pak, duke qëndruar ajo do të bjerë edhe më tepër, kështu që do t'jetë akoma dhe më me pamje, si të duash. Po, të lumë shënduar zonja Tefta, në e mbushë guzhinën me aromë të mirë me shije, besoj që e kanë shijuar anvisat dhe kanë marrë dy versione shumë praktike, se qëfar mund të servirin për drekë për familjare dhe miqtë të tyre. Ju bëftë mirë gjithë dhe nesër mos aroni, jemi këtu prapë në të njëtë normë e recetat të tjera.